Porque o Henrique e o professorinho. O que são daqui na sua? Assim a professora do Partido Socialista. Não, assim, eu falei, tia, qëndrimi publik tash me grupit parlamentar besoj është në DNA-n tuaj dhe gjithë publikut shqiptar. Mbledhja e grupit parlamentar kemi rënë dakord që jo vetëm të marrim pjesë në proces, por në proces real, në proces sinqer. Ashtu siç edhe figura e presidentit e do. Një figurë presidenciale e cila të jetë e shqiptarëve, dalë para politike, neutral, ku qëndroi të gjitha sfidave që pozicioni i presidentit ka dhe mund të ketë në të ardhme. E për të arritur në këtë pikë synim, ne kemi ofruar mbi gjitha për patur një proces. Procesi është i pari i rëndësishëm, një proces i sinqert, një proces i bazuar në kritere, një proces i bazuar në procedurë, është garancia e parë e domosdoshme në një produkt ashtu të shqiptarëve. Presidenti, qytetari i parë, e simbolizon unitetin e popullit. E për të arsye, si besoj tashmë do jeni në dijeni, po do jeni në dije, ja kam për cilë qëndrimin zyrtar të Partisë Demokratike, grupit parlamentar, po përfaqësuesve të majorancës, përfaqësuesve edhe të grupeve të tjera parlamentare, dhe shohim të urdhër që pikë së pari në këtë proces do duhet që tjetë i tillë që as për aparencë të mos perceptohet si loj apo si fajt. Në kushtetuta e ka fare që tre raundet e fare, përcaktohet që presidenti i Republikës zgjidhet me 84 vota, do të thotë një pjesëmarrje substanciale opozitës. E kjo është e parë. E dyta, e përsërisë, ta përsërisë gjithmonë, nuk e ka majoranca legitimitetit për të zgjedhur ajo e vetme presidentin e Republikës, as për të bërë lojra, as për të bërë farsë, sepse spaku tre deputet në ata të cilët ndindur, gjeneruar nga një individ i cili deklaruar se non grata, as për personazhin politik të ndoshi. Dy të tjerë janë të tillë, janë gjeneruar nga fenomeni i grabitjes votës, përcaktuar nga Osobe Odiri, përcaktuar nga Departamenti Amerikan i Shtetit, bëhet fjalë për dy deputetët i referohen personazhit kur politik a qifra kipi. Dy të tjerë sot nuk ndodhen më në selin e kresisët parlamentit i janë bashepër. E pra për cita këtu arsye, nuk ka legitimitet majorancë për të zgjedhur e vetme, as për të bërë lojra apo farsa e dirama. Për këtë arsye të mbaroj, zonjë të mbaroj, këtu jam, të dija përgjigje gjithave, pa bërë pyetje juve. E pra në këtë aspekt, është e kuptueshme për këdo, që e drejta për të propozuar, spaku i takon opozitës. Përfaqësojmë gjysmën e shqiptarëve që na ka votuar në 25 vjet. Shtetuta nuk e ka. Për këtë arsye takon opozitës. Durim. Në çështje. Për këtë arsye ne kemi propozuar, siç është e udhës, kritere. Kritere, sepse kemi një detyrim më së pari, jo me spalve politike, ndryshe do ishte një personazh politik që muronte nga kulisat e errët të parlamentit. Nuk e duam këtë. S'duhet të jetë kështu. Duhet të jetë president i cili të dalë, të gjenerohet në sy të publikut, në sy të shqiptarëve. Për këtë arsye është e logjikshme për këdo të përcaktohen ca kritere. Ju kriteret i dini, spaku njëra kritere, për kësë rinë është qartë për këdo, është të në zëtë lartë, do duhet jetë një president i cili tjetë antikomunist. Mund të në shpjegon një vetëm çfarë do të thonë antikomunist, ja ka përfundoi pyetjen për sa kohë që nuk janë hapur të gjitha dosjet e sigurimit të qytetit. Dhe me të në fytur, sepse do shtë adhe se kam pasur të të kohë dhe dhoj me qëfësit të të madhe. Qëpar do të të president antikomunist? Shumë interesant e shumë e tema të cilat mua në vërtet e kam nga më përzeri. Kandidati presidenti Republikës nuk duhet këtë qëndet mos jetë bashkëpunëtor, informator, agent i shërbimi sekret periudën 24-91, mos jetë qenë antar, kandidati bërës politike, antar i Komitetit Qëndror të Partisë Punës, antar i Presidiumit, prokurori përgjithshëm, kryetari i jetësisë përgjithshme, prokuror gjyqtar në dosjet politike. Dhe më radh, do ta merrni, do ta lexoni, do ta studioni. Dëshmit për angazhimin dhe për kushtimin e tij për zhdukjen dhe çrrënjosjen e komunizmit
përbëj avantazh. Dakor. Janë të gjitha standarde ligjore tashmë për politike të partisë demokratike. E veç kësaj, e ulës është në bazë të këtyre kriterëve që shërbejnë, janë edhe vlerat kryesore, po themi të partisë demokratike, ne të qëndrojmë. Po. Dhe kjo është njëra anë. E rëndësishme, shumë e rëndësishme. Po, ha, me që jemi këtu, është vendosur një lloj kriteri nga pjesa e grupit parlamentar për mos të politik. Megjithatë, siç është bërë ditën nga ne, pak një kriter është i shkruar në gjurë. Ne do të bëjmë tashmë këtë qendrim tonin ja ofrojmë grupeve të tjera parlamentare, opozitës, dhe me kënaqësi mund të them faktin që me konsultimet që kanë pasur qoftë me zonjën Doda, qoftë me zonjën Mediu, ka qëndruar fort pikërisht te çështja e kriterëve, te çështja e antikomunizmit, kanë opinione të mbështetura të tyre lidhur me aktivizimin aktual politik. Sigurisht jemi të hapur të diskutojmë, por çështja më e rëndësishme është tjetra. Procesi, procedura. Procedura është ajo e cila garanton respektimin dhe realizimin konkret të këtyre kriterëve. Ne kemi qëndrimin, opozita do duhet të propozojë sipas një mekanizmi tashmë të bërë publik. E për këtë arsye, do arrim jo thjesht dhe vetëm një proces real, një proces jo farsë, një proces i cili mos e shëndroj. Si shta të dhije ime, aqë ka të disa dhije, kusë kusë, më dhe jo, së do të keni kur rastin nuk do t'ja bëjmë të shqiptarëve të këtë të jenë të si. Zotë Ali Berë, pres e fundit, pres, pres, publikisht, nga përfaqësuesit e majorancës, të kenë qëndrimin e tyre. Dhe pra, kjo është qasja jonë për procesin. E nuk kemi të mbukë të sërë. Në kemi qëndrimin e tyre, Zotë Ali Berë, da konë që kushtetuta i lejon dhe majorancës propozoj e emra, së mund të apetet në opozita. Në bazë të qëndrimit tonë politikë, presim në reagimin e tyre, dhe në bazë në reagimin e tyre, do kemi publikisht e rrugën, publikisht për sëri një reagim. Zotë Ali Berë, pse nuk shkuat sot në takim me Zotin Balla, pikërisht për të mësuar takim, qëndrimin e majorancës në lidhje me këtë proces? Dhe të lutem, të hënon, me qenë se ka shumë bisedime, po s'ka kandidat, si do të zgjidhet? Sepse u thash, e udhës është të krijojë një proces. Të krijojë një proces në sy të publikut. Edhe njëherë, ne nuk jemi për të pasur proces në dhoma të errëta. Ka pasur e shkuara politike këtij vendi procese në dhoma të errëta, të cilat fatkeqësisht nuk kanë rezultuar të mira për shqiptarët. Gjithçka në sytë e publikut, faleminderit që bëni pjesë e këtij procesi. Faleminderit që bëni pjesë e këtij procesi. Keni edhe ju pjesën tuaj të rëndësishme për t'u pëlqyer shqiptarëve qëndrimin tonë. E pra, marrni qëndrim. Pranojnë apo jo? Ata ju presin në takime. Ne zoti Ali Berë, këto gjëra që thamë për paramedia, mund të thonë sot në trezë në me kam më të udhës dhe shoh më të hishme dhe më të ndeshme. E kuptova. Jo. Jemi sinqert. E kam detyrimin ndaj shqiptarëve. E kemi detyrimin ndaj shqiptarëve. Presidenti është i shqiptarëve, jo i partive politike, jo i deputetëve, jo i dhomave të errëta. Binduni, fiksoni për këtë gjë. Këto janë më të rëndësishme për ne. Kush e mban peng procesin, zotë Eli Berë, ju lutem, në këtë çast këto realizohen, absolutisht po. Kush e mban peng procesin, zotë Eli Berë? Ne kemi për publike qëndrimet tona. Kushdo ka pasur të drejtën, mundësinë edhe teksa kalon këtu para jush, që të jap qëndrimin e vet mbi këto qëndrimet tona. Po kushtetuta thotë qëndrimi duhet të ketë emër, quhet kandidat për president. Pse nuk depozitohen emrat në komisionin e parlamentit? Sepse nuk do të ishte e urës. Besoni, nuk do të ishte e urës që të vrapojmë mbas emrave pa vendosur ca kritere, të cilat profilizojnë atë që do duhet të jetë figura, silueta e presidentit. E urës, e logjikshme, e ndershme për këto. Kështu e kemi menduar, ju thash, ne kemi detyrimin dhe duhet ta kenë të gjitha palët në fakt, do duhet ta kenë ndaj shqiptarëve. Pra të hënë nuk ka vëndër në parlament për të martuar, zotë Eli Berë. Të hënë nuk ka vëndër në parlament. Deri sa të ketë një përgjigje për këtë, nuk e di se si mund të ecë. Zotë Eli Berë, me çfarë targ rinegocioni ju kur Partia Demokratike ka mandatuar Erd Bylybashin dhe Luçano Boçin për presidentin dhe ju keni arritur të merrni vetëm 21 deputet dhe vazhdoni të insistoni që jeni në emër të Partisë Demokratike? Besoj ambrozë kjo është një çështje që
dy kolegët që ata janë pjesë e grupit parlamentar të partisë politike, grupi parlamentar i Lirë Disa, që kushtet ka pasur mundësi për të shprehur opinionin e vet, çështje fete e kaluar tashmë. Por ju nga jeni mandatuar? Kjo është pyetja ime. Kush ka mandatuar? Kemi thënë shumë kohë më parë, tashmë jemi në një çështje të rëndësishme, solemne. Pastaj, për çështjet të tjera, besoj që diçka është. Zoti Alibe, të hënën do të kemi një kandidat për legitimitetin. Ju nga e keni legitimitetin kur nuk një pjesë e grupit ju. Zoti Ambrozi. Zoti Alibe, nuk e kam unë. Nuk flas në titull personal. Flas në emër të të gjithë atyre deputetëve të Partisë Demokratike të cilët kanë shprehur opinionin e tyre për grupin. Por nuk janë shumë mjes e grupit. Zoti Alibe, me qënë se keni 21 deputet që ju përprejnë. Disa herë proces farsë, do të bërë një proces farsë, zhjene presidente. Kështë të konstatim një vaj? Êshtë? Êshtë të pyetja. Në me qënë se përmëndo disa herë që për një proces farsë nuk kemi. A është të bërë një proces farsë? Nuk mund të jetë proces farsë nëse e aftazin shqiptarë. Ata që në gjykojnë e shqiptarë. Sfida jonë është në ta. Për çdo aksion politik. Sigurisht dhe për këtë çështje të rëndësishme. Memet vazhdojnë kështu. Dhe për këtë arsye ka një rrëfzidhje. Cila është rrëfzidhje? Të jemi transparent me shqiptarët. Fatkeqësisht do të ishte mirë fakti ta zinim vetë shqiptarët, por kjo është kushtetuta për te këtyre nevojave dhe ekzigjencave tona. Për këtë arsye, do duhet ja shërbej shqiptarët. Zoti Alibe, populli duhet ta dëgjoj zëri popullit. Zoti Alibe, të hënon do kemi kandidat, do kemi një kandidat, ju keni 21. Ku ata është edhe një herë pres. Zoti e pekof edhe një herë Amerikën. Zoti e pekof Turqinë. Dhe grupeve të tjera fuje. Falë se si a di e abdi ti këtë dojë të vajtjes pakjes demokratike, së këllë vajtjeti, jam rrishë. Alibe, fujë zotë jem me kohë të Amerikën, Alibe, së o kanë asë të prej korupcionit, fuje, zotë jem me kohë të Amerikën, zotë jem me kohë, jurikimin.